Hamasi duket i interesuar për ndalje të përballjes së ashpër me ushtrinë e Izraelit. Një zyrtar i lartë i militantëve të Gazës tha se pret që brenda një ose dy ditëve të arrihet armpushimi. Por kryeministri Benjamin Netanyahu e bëri të qartë se është i vendosur të vijojë me sulmet derisa të rikthehet qetësia dhe siguria për shtetasit izraelit. Jam i vendosur të vazhdoj këtë operacion derisa objektivi të arrihet, pra rikthimi qetësisë dhe sigurisë për ju, qytetarët izraelit. Deklarata e Netanyahut erdhi pas thirrjes së aleatit më të ngushtë, Shteteve të Bashkuara, për të ulur menjëherë tensionet me Gazën, në atë që u pasi ndërhyrja më e fortë e presidentit Biden lidhur me konfliktin. Qytetarët izraelit nuk e shohin armpushimin si opsion momentalisht. Nuk jemi gati për armpushim. Raketat na godasin çdo ditë. Çdo muaj Hamasi vendos të na sulmoj e më pas kërkon armpushim. Megjithatë, një burim i sigurisë egjiptiane tha se palët kishin rënë dakord për një armpushim në parim, por detajet po negociohen në fshehtësi. Mbi 100 sulma ajrore shënjestruan infrastrukturën e Hamasit në veri të Gazës në orët e para të sejntes, ndërsa militantët palestinezu kundër përgjigjen me raketa. Ishim ulur në një dhomë dhe raketa na akoditi. Kishte shumë tym dhe nuk mund të shihnim asgjë. Të paktën 227 persona përfshirë 10 gra dhe fëmijë janë vrarë në Gaza sipas autoriteteve atje. Ushtria e Tel Avivit pretendon se 150 prej viktimave janë militantë.